Këshyrni qa kum ble. Era i ka qëto ngjyra, guys. Kum ble qëto dy mista për kësi. Cream pistachio, a pistachio, që të zot, edhe Summer Crush. Janë do fragranca prej Pop Joy. Edhe, oh, s'keni ide, bre, çfarë ere t'mire ka. Wait, s'po di ku mi qu. Kjo e para është Summer Crush. Uf, era bombani vjen, era verë. Më vjen pak një përzita ashtu, po s'ka lidhje. Tjetra my favorite është që kjo e verdha, wait. S'ka më thaj, se më po bëj ASMR. Që kjo është ma ka vanilla, dhe që është ma creamy, s'po di që më thonë. Ja, po së flokëve qështu. Edhe janë perfekt të më thonë një shtin në çantë. Kak. Brim refresh me qafu. Përveç që saj, e të vli edhe këtë farë vizlimën, se normal nuk mjafton veç për rrezit, duhet edhe me vizlu pak. Qa që pa të Look at this. Sa është pëqes që të në kra, edhe nështë kështu ndryqe me vreni ma mirë. Përveç që ka jenë të mirë, diqysh si coconut. Look at this. Oh my God, tepër mira. Për verës, this is my go-to look. Glow and smelling good. Qëto janë babat për aroma. Dhe me ju mi ble, shkoni të Pop Joy. Sidomos që të glow oil. Po edhe qëto mista porimes që janë amazing.